Sokol Halili, buri i cili vrau gruan 7 zënë në Kosovë pas krimit u ka dërguar familjarëve një mesazh. Ai ka shpjeguar rreth anatë ngjarjes duke thënë se vrasjen e kishte bërë me vedije të plotë dhe asgjë nuk ishte rastësishme. Në mesazhin që ka lënë ai, pretendon se gruaja e tij kishte bërë një plan për t'i marrë fëmijën. Sipas Sokolit, Hamideja i kishte ofruar 25.000 euro për të bërë një marrëveshje. Sokoli thotë që ai duhet të hiqte dorë nga atësia e fëmijës dhe ta lejonte Hamiden të arriste bebe në shtëpinë e tatit. Kjo sipas Sokolit e ka shtyrë atë të kryej krimin e rëndë në kushtet e një gjendje depresioni të lartë. Mesazhin e kanë publikuar mediat në Kosovë ku zbardhet e plot edhe dëshmia e Sokol Halilit. Kujtojmë se ky i fundit i dha fund jetës së tij ditën e sotme në momentin kur Hamideja dhe Poshnja po përcilleshin për në banesën e fundit. Gruaja jem ma ka kallëzuar një plan për të cilin e kishte menduar dhe kishte folur dhe me motrat e veta. Kur e kuptoi që është shatzën, më pati thonë do bëjmë një marrëveshje, veç unë dhe ti, më pati thonë, të paguaj sa shkon një gjatë, 25.000 euro dhe këtë fëmijë që kam në bark, të arrisë në shtëpinë e babës tem. Thuhet në një nga fjalët e letrës së Sokolit.